Rritja enorme e çmimeve të produkteve ushqimore e sidomos e vajt, ka shkaktuar shqetësime tek qytetarët në vend, të cilët thonë se ushqimet më bazike mund të jenë të papërballueshme për ta. Pas ngritjes së çmimit të vajt, kryeministri Albin Kurti gjatë sejmës ka vizituar kompaninë Floil në Gjilan, me çrast edhe u ka bërë thirrje qytetarëve që të mos krijojnë panik. Kurti është shprehur se Kosova aktualisht ka çmimet më të larta të vajit në botë dhe se bizneset po përfitojnë në emër të krizës duke i ngritur çmimet. 3,5 € do të mund ishte edhe rasi, po 3,49 € nuk është rastishme kjo përputhje anën banë Kosovës, e cila është një fryrje artificiale në dëm të konsumatorve të Kosovës. Nuk ka kurfar arsye, kurfar nevoje për një fryrje të këtillë. Aktualisht, çmimi i vajit ushqimor në Republikën e Kosovës është më i lartë në botë. Kurti ndër të tjera ka thënë se do të marrin masa për bizneset që manipulojnë me çmime, përderisa ka theksuar se inspektorët janë duke evidentuar të gjitha shkeljet. Inspektorët marrin evidencë për shkeljet dhe më pastaj fillon procedura e proceset e ndëshkimit, po kjo po merr kohë. Njerëzit ushqehen për ditë. Prandaj në spikom tek ne sot nuk është vetëm evidentimi, regjistrimi i shkeljeve, po është edhe parandalimi i dëmeve që po ndodh me këto manipulime të çmimeve nga faktori njeri e kurrësisht nga situata objektive në vendin tonë. Ndërkaq pronari i kompanisë Floil në Gjilan Berat Mustafa është shprehur po ashtu i shqetësuar për ngritjen e çmimit të vajit në treg, megjithse këto ngritje ai ka lidhur me luftën në Ukrainë. Çmimin të cilën ne, pasi që ma bone pyetje, të cilën është duke shitër kompania Floil, është 1,95 cent për litër, pa të vëshë kuptohet plus 8%, ku del 2,10 €, kurse çmimi i tregut pak ishte, për dhe për ne si kompani pak ishte shqesus, por ne e lusim të korrigjojmë çmimet që mos të shfrytëzojmë këtë vakum të mungesës së tregut, por unë mendoj që është mas shumë është kriju një panik apo një shqetësim të qytetarëve. Pas rritjes së çmimeve të produkteve ushqimore, Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka ftuar Prokurorinë e Shtetit që të ndërmerr me një herë veprime kundër atyre që po abuzojnë me çmime. Një kurdisje dhe orkestrim të cilët po jemi dëshmitar është vepër penale sankcionuar në mënyrë të dyfisht me burgim 1 deri në 5 vjet, si dhe dënim shtesë me gjobë bazuar në kodin penal të Republikës e Kosovës. Ftoi prokurorin e shtetit që bazuar në kompetencat kushtetuese dhe ligjore të përcaktuara të ndërmarr me një herë veprime në përputhje me mandatin e tij kundër abuzuesve që po përfitojnë paligjshëm që me veprimet të tyre po dëmtojnë qytetarët e vendit tonë. Produktet ushqimore dhe jo ushqimore në vend kanë pësuar rritje enorme të çmimeve. Kjo edhe ka shkaktuar panik tek qytetarët, të cilët ja kanë mësyr dyqaneve për t'u furnizuar me produkte esenciale, më shumë se që ka nevojë.